Çfarë ngjyre? Zez. E zez aty. Ah. Nuk e di, është shumë e vështire. O, prit, nuk e di fol shqipe. Klodi, Londrin, Eliona, Dolce, sa emrin? How many? Krejt grupin. Ah, okej, krejt grupin, sepse e di. E Bia, na, dy emra Du, duhen. kush, ha? Dy emra. Klodi, kush do? Kush do? Jo, Dolce. Bia, nuk ka kush do, kush do. Ti duhesh mi thonë emrat. Sepse e di, e di. Në rregull. Okej. Respektoj e Është në lojën. grupin. Jo, nuk Okej, është mendimi. po nga grupi atë dy vetëm. emra duhen. Klodi. Arsyet, arsyet Dolce, Më tha, dy e Bia. më tha. Nuk i Për dëgjova. qef, për qef. Nuk, Alodin, nuk për është qef. arsye për qef. Nuk është arsye për qef. Tu e ke moment, veç pak, veç pak. Tu e ke momentin me tregu pse po i nominon. Për qef nuk ka. Nuk është arsye për qef. Take. Sepse nuk kam lidhje me Dolce. Faleminderit. Nuk i çka? Emri i Faleminderit. dytë kush ishte? Klodi, Klodi, E pse? A Klodin pse? Klodi. Për qef. Sepse jo, sepse unë mendoj që nuk meritimi ri këtu në shtëpi. Okej, faleminderit.